Shikoni, kur ju thoni Rama i tregoi Vučićit rëndësin që në fakt Kosova ka për Shqiprin, keni një koment për atë, po themi, deklarat që Rama bëri kur tha kam dërguar një tjetër letër, jo draft statuti, po një tjetër letër drejt Macron dhe Scholz, ku i kërkoj atyre të ndërhyjnë, sepse tensionet mund të çojnë drejt një lufte dhe nuk po flas këtu për luftë Facebooku. Për çfarë tensioni flet Rama dhe sa rrezikohet ajo luftë për të cilën ai paralajmëron? Unë e shoh më shumë si hudhje e përgjegjësisë. Ne për Kosovën gjatë gjithë kohës kemi folur për një draft plani franko-gjerman. Dhe deshtëm apo s'deshtëm, vetë ata e kanë marrë një farë përgjegjësie për rregullimin e situatës, them ashtu, në Kosovë. Dhe mendoj që me një gjumë kogja të mirë politike, Edi Rama po ja hudhë me një farforme përgjegjësi natyre të cilët edhe e kanë marrë dhe e kanë inisu, për shkak se ju e dini që para disa muajsh, para pak muajsh ne kemi folë për një marrëveshje përfundimtare, në fillim me njohje në qendër, pastaj pa njohje, tash eskalon situata. Tha Rama në një moment, të dy palët tha bëjnë si kur marrëveshja e Ohrit nuk ekziston, tha, po në fakt aty pati një marrëveshje pavarësisht se nuk u firmos. Edi Rama i njef që të dy, edhe personalisht, edhe tash në qoftë se po flasë për Vučić edhe Kurtin, në qoftë se na flasim edhe e shohim ndërtimin politik që të dy, edhe të Vučić edhe të Kurtin, ne dim që kemi të bëjmë me akter politik të cilët kanë mjaft elemente populiste, madje që ekziston rreziku edhe që i tendencës diktatoriale. Që të dy, gjithë e dim që populistët janë të prirur që në situata më të nxehta krijojnë konflikte, ndoshta edhe për të zgjatur jetën politikisht vetes, karrierës tyre vetvetes dhe karrierës tyre politike. Kam përshtypjen që Rama në këtë rast e ka një farë ndjenje në majë të gishtave, edhe duke i njohur të dytë. Mirë po, nuk do të injoroja edhe kontaktet të cilat ai mban me ndërkombëtarët dhe mendoj që e din se çka po flet, edhe e din se në çfarë situatë është momentalisht Kosova. A janë... Për shkak të... Po, përfundojnë, ju lutem. Për shkak situatës, po thoni? Për shkak të izolimit të cilin e ka ta momentalisht elita jonë politike. Pasta ju me siguri e keni ndëgjuar edhe ato deklaratat e ministrës tonë të jashtme. Gërvala, ditën e djeshme e keni komentuar në program, ajo tha duan të aqojnë Kosovën drejt luftës. Po, që ishin, mendoj që ishin deklaratat tejet naivet që nuk do duhej të dilnin nga një krye diplomati Kosovës, për shkak se ne jemi në një fazë ku është jetë interesant që t'i regulojmë raportet me partnerët tanë dhe ajo del me një deklarat t'il. Kjo dhe tregon ndoshta edhe blokadën të cilën e ka elita politike në Kosovë momentalisht.